Një grup kriminal shqiptarës që merrej me trafik lëndësh narkotike dhe pastrim parash është shkatërruar nga policia spanjolle në bashkëpunim me Europol. Sipas autoriteteve, në kuadër të këtij operacioni janë arrestuar 27 persona në disa provinca të Spanjës. Gjatë kontrollit në ambientet ku vepronte grupi, agentët spanjoll kanë sekuestruar 615.000 euro në cash, si dhe ora e bijuteri me vlerë mbi 400.000 euro. Organizata e drejtuar nga shqiptarët ndihmonte grupe të ndryshme ndërkombëtare për të pastruar paratë të përfituara nga aktivitete të paligjshme, përfshirë Shqipërinë. Hetuesit konstatuan se në krye të strukturës kriminale ndodheshin dy shtetas shqiptar, njëri që kryente detyrën e drejtuesit dhe tjetri si kontabilist. Për një periudhë një vjeçare që kanë qenë nën hetim, organizata qarkulloi rreth 65.5 milion euro para cash. Shqiptari i cili ishte dhe drejtues i grupit akuzohet si përgjegjës për veprën penale të ndalimit pa leje, plagosjes dhe armbajtjes pa leje, pasi kishte rrëmbyer edhe një prej korrierve.